Profesor, ju më tha që lidhja me arsimin fshati Kallarate ka pasur të fort. Po sot, cila është arsyeja që ky fshat nuk ka një shkollë ku të arsimojnë fëmijët? Në periudën e deri nga vitet 90, pra edhe më pak vite më prapa, funksionon të shkolla. Ky është një shkollë në zonë ishte tamam, me bëra me laboratore, kimie, biologie, me shko, me dhonë muze, me arsimtar, me mësusa të pregatitur, me vëtë. Hapje dhe në arsit detruan njërëzit që të e me goni për njëtë më të mirë. Ata ikën, ishtë për iku breziri, bashkë me ta, kushtë e linë të fëmin? Ata që me të mbrapa. Breziri, pa tjetër do t'ikët edhe ishte e pranushme. Se jemi një zonë e thellë, nuk ka ku mbështetet të vërreth. Detrimi janë detruar, o do zbesin në qytet, në Vlorë, apo në Tirana, në Durrës, në Gjimit Mërad, ose do të emigruar një shtetit, që kanë emigruar, përshëm, i gjënë sot, djemë tani, i gjënë në Australisë, ju në Kanada, në Amerikë, po e po, e nuk bëth fjalla për Italijën e këqi. E, këj ka detruar mëngesa në 2010, nuk bëth shkolla në vitin 2006, është mi shkolla. Pas 2006 nuk e patë me shkollë Shqipërinë. 18 vite pa shkollë? Po, pa, këto vite janë 18 vite pa shkollë. Ska në tënë, ska fëmi. Jo kjo, po gati të gjitha fshatët në rreth, gati këtë shkollat në bëllëve. Vësër, si me ndoni, që fa ndodhë me një shoqëri kur mbyllen shkollat, po shatisen fshatrat, rinja ikën, që fa do ndodhë me shkollat? Kjo është rruga që do kalojmë. Do kalojmë në këtë rrugë. Dhe përnojmë sistemin me të mirat dhe me dopsit që ka. Kjo është rrugë e do kalojmë, do me thënë, do shkojmë për para drejt zhvillimit kytar në kytet, do rritet infrastruktura në fshat, do rritet bazat, do kryen qëndrat veçanta për të bërë grumëllimin e për blektorin, për bëshin, pra, do vi dal nga dal, do vi koha që do të po do jetë pak bon, po do vi ma mën mëndja koha, do jetë brezi, do vi koha brezi që do të shijoj të mëm. Sot për sot, është e pranueshme që njerëzit do jetojnë ku gjenë jetën më të mirë. Kjo ndërtesë është ngritur me njëherë pas që do fshati. Është godina e Adem Toshit. Është bërë nga tjerë më prapa. E ka qenë që ato ndërtime ati për të shimë ati o të tregojnë me kujdes. Ta ndërtime që janë karakteristike të stilit mesjetës. Me brënda, me jonjë, me dhama tualeti jonjë, po dhe dy. Brënda, e pa ja? A është kjo e njëtë e njashme me stilin e mesjetës për më thua? Po, kjo është ndërtuar si pas ati stili që ka ndërtuar atë partë ati. Êshtë gjurëm e Kallaratit të vjetër? Është, mund të themë është gjurëm e ti, por e aji që e ka blerë, e ka bërë ndryshime, e ka përmisuar, e ka bërë, ja ka umërë atë blerë që kishte e vërtet. Se ka qenë deri këtu, në zonë mashtë bia. Pjesë e shtesa të jetë, ka qenë këtu, e ka qenë shtëpi e madhe. E ndërtuar me... E janë nga ato shtëpit e para që e ndërtuar pasi i kënë ndej. Jo vetëm kjo, po edhe disa të tjera. Si mendoni që mund të rrihet sot fshati? Është një pyetje e vështirë kjo, por të përgjigjesh, por pa tjetër do duhet që bashkia duhet pa tjetër të mbledhë mendjen e njerëzve të Kallaratas, apo dhe të fshatave Bolen, Kuç, Vranisht, që kanë studuar, kanë ngritur, qo për bëgësin, qo për shkencat të tira të jetës, dhe të kërkoj atyre mendimin, qëfar mund të ndërtojë tu? Atje poshtë në Vranisht, kërë pasi Vranisht e aty, ka qenë qëndër e lashtë e Ilirisë. Atje mund ndërtojët një qëndër që të grumlojën të gjithë zona, të zhvillojët zona. Mund ndërtoj njëri këtu, po duhet diçka që të ku të punoj njëzit, ku të bëj njëzit.
Më të ketë një punishtër përpunimit të perimeve, të pembe. Më të ketë një përpunimit të për blektorin, për qumshin, për mishin, për tjem. Sa më apër, të norbe dhe kam kërë. Vetëm kjo më tjetër, s'ka arsye tjetër. Sa më të semë, kjo është më e panushme që. Se do vi vonë, do vi vonë, do vi, për një ditë do vi. A kanë nisur gjurat, lëfemi të turismit, që të fillojnë të mbrinë bujtina në fshat? Në kadrat pak, po, kanë filluar njerëzit të ngrinë në lokal të bogull, të ndërtoj shtëpit më me mirë, të vinoj të presën me i turist, për shumë, një javë apo 5 ditë, po, nuk në ishbilim, nuk ka. Është e vonshme, është e vonshme zhvillimi. Rruga po, rruga është i sotë një zhvillimi këtë të rinë. Këtu është një ditë monotone. Se janë moshatarë. 5-6 të ri kanë nga një... është një ditë monotone, nuk është... Nuk është monotone, jetë monotone. Ja, unë për shumë... Dalë aty, jetoj një arit pasër, i gëzojëm natyres, fëmijës që i kam këtu, njërës të moshështime s'ka, ose një i rallë, jetë më në tonë, jetë në kështë. Nëse do të kërkoj e të ma përshkrojnë me një fjali të fundit, Kallarate, që do më thamë? Kallarate, regjini, do të thotë fjati teritori i Murgjive. Kallore e jatë, teritori që kanë bërë bërë murgjit. Te kemi, nga te kemi rëgjinën. Kanë tuar murgjit sinë? E pra, murgjit... Murgjit jetoni përgjithsisht në zonat të veçanta, të ngritura. Për shumë, këtu ku jemi ne, i kam marrë i turun, kanë qenë ulli, ose arglisi, themi ne. Vëndi ku këto ngrishim shumë, ku ishim murgjit, ku ishim shpjet murgjit. Ose në fshatë dhe djegur ati. Ka patur mujt, ku ka nërru të parë tanë. Dhe të parë tanë, banes, ato të murgjit, e përdorën për të kryrë rritet vetare të kishterë, dhe e kjojnë në kishë, për fati ishë ka kemë manastirë. Tonë, mujt, bëndi, me që ka patur në pikat veçanta të murgjit, jo se ka qenë gjithë murgjit, trape, ka qenë pakë me që. Besimi i fshatit si është? Musliman, dhe më thëmë Bektashian, musliman. A ishë besim shati. Qa mendimi keni për shtetin Bektashi që propozoj që rejnë? Jo. Ky është një vlerësim që do t'i bëhet vëndit tonë. Se është qendra botërore me fashizmin në Shqipëri. Duke e ngritur një dekurin institucion të tillë, në këtë një vlerësim më të mirë. Ska asgjë të keqe. Ne jetojmë në harmoni, si kristianë, si muslimanë, që të ka gjeka? E panushme. Mendoj unë, me të kemë dhe kapi. Nëse panushme. Ju keni dalë në pension, besa? Po, po, kanë vite, më të mërë. Ju mërë madhe të këthejni në vite të arsimi? A, për të këthejni, nuk më të këthejni më për moshin kam, por për të të reguar, për njarjet, për hishtë, për ato vite, po. Falenderoj shumë. Për i tërivisë një më pëtë.